shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushtarak. Vendi ynë sot u ndikua përsëri nga masa ajrore të qëndrueshme dhe të thata. Moti ka qenë i kthjellët në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa në zonat malore ka patur dhe brëndësira kalimtare të cilat hera herës ishin të dhëndura. Era ka fryrë me drejtim nga Verilindja dhe Veriperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekondë përgjatë vijës bregdetare dhe në Lugina. Era ka fituar shpejtësi dhe është bërë fort deri në 17 metër për sekondë duke u shoqëruar me valzim në dete të forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga -6 deri 6 gradë Celsius, në zonat e ulta nga -3 deri 13 gradë dhe në bregdet nga 0 deri 13 gradë Celsius. Për sa i përket ditës së enjte, vendi ynë do të mbetet në ndikimin e masave ajrore të shëndrueshme. Moti parashikohet i kthjellët në pjesën bregdetare dhe në ulësirën perëndimore. Ndërsa në zonat malore do të kemi prezencë të brëndësirave hera herës deri të dhëndura. Era do të fryjë me drejtim nga kuadrati veriut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekondë dhe përgjatë vijës bregdetare dhe në Lugina, kryesisht në veri të vendit, era do të fitojë shpejtësi dhe do të bëhet e fortë deri në 15 metër për sekondë duke u shoqëruar me valzim në dete të forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga -5 deri 7 gradë Celsius, në zonat e ulta nga -4 deri 13 gradë dhe në bregdet nga 0 deri 13 gradë Celsius. Për sa i përket rajonit të Ballkanit, masat ajrore të qëndrueshme por të ftohta do të vijojnë të ushtrojnë aktivitetin e tyre në rajonin e Ballkanit për ditën e nesërme. Moti parashikohet kryesisht me kthjellime dhe brëndësira kalimtare, kryesisht përgjatë relieveve malore të rajonit. Për sa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të vijojë të jetë në ndikimin e kushteve të qëndrueshme atmosferike. Do të dominojë moti kthjellët me brëndësira të pakta kalimtare. Ndryshe paraqitet situata në Europën lindore dhe aty juglindore, ku masat ajrore të paqëndrueshme do të ushtrojnë aktivitetin e tyre, duke sjell mot të vranët me reshë shiu edhe dëbore. Kështu kemi përfunduar, unë i falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.